Ish presidenti Ilir Meta ka raguar sëris nga që lijet ditë ditën e sotme, dhe sa ditën e djeshme dhe aversionin e ti, lidhën me të gjitha akuzat e spak, sot Meta është ndalur të ditë arrestimit të ti, vënën e ti në pranga e konsideron rëmbi me dhunë dhe si kriminale, nga djetra njërës me maske të armatosur, ja që farë konkretisht, si pas videove të publikuar dhe dëshmitarve okular, me 21 të torë, disa makina private pas një mishkrim policor, rritho makinen, ku unë lëvizja dhe djetra njërës me mas nga armatimet të rënda, blokuan trafikun në autostrad, prangosën dhurë shumë drejtuosin automjetit, artemi speca, funksionar politik, i partisë e liris, nërësa unë i lirë meta, u rëmbeva me dhunë dhe u tërhoqja zvar nga automjeti mes publikut, mes një trajtimi kriminal e degradues, pa më komunikuar vendim gjysor dhe pa më lezuar të drejtet që më takojnë, si pas kushtetutës, në të dy dekleratat spak dhe BKH, më huvën të këmbër e ekzekutimin e vendimit të GKK, dërsa policia pranoj se kishte kryer, ajo ekzekutimin, shkede të gjithat të drejtave, si shtregojnë provat dhe pamjet filmike, dërshmojnë për një arestim të palishëm dhe bandit e stik.